cas d'idio. Quel est ton diamant? J'ai comme 9000 diamants. Demeure, il te passe. Dans mon temps, dois-je bloquer il te passe en direct? Demeure, il y a 4500 diamants. Demeure, il te passe. Vais-je bêtise dans mon temps? Crucial qu'à partir d'une vidéo, les déchets. Presso et tapel chien, les armes à la fin, mais vidéo, pas discuter de traire. Ok. Tâche, si tu es chiffre, tu me marques de bon, il y a 200 diamants. Mais je bloque. Pap, on est bloqué, on va bleva. A mora prap. Tashi, përveç këtyre, do marrë edhe badges. Do të ushti sa badges do marrësh. Po për tjerë, bëjmë collect këto blalishet. I bëjmë kësha vash avash të veshjet. Të më bëtë ujnë aske që do po. E ke për asyush. Ne i marrëm sa për, sa mi pas. Okej, okej. Ja i marrëm dhe këto gjonat këtu. Që është kjo? Si tip, kjo rritë pasi, këto është të bush, do rritë pasi për farë, sarsa, ka në i gjatë bugër. Ta shi, si që është shifmi këtu, kom rrëth 150 badges, edhe do është blokoj këtë, komplet. Ja, këtu futa me ble badges, okej, shtym nga 5, 10, 15, 20, 25, edhe, dhe sa të bëjnë këtë tur, duen ta dhe copë, ta dhe copë, 2400 diamante. Me ta dhon shpirti, me ta dhon kaptina. Me të bërë për partë që të mëllë. Okej, ja ku bon 229 badges. Këto tjetë, këto që i ka marrë me 11.100 badges. Këtë e rritë e pasat i ka marrë. Po, ca si kam hapë, më thonë, një kam blejë, po si kam plëcu badges. S'kom pas kohë, brother, si këta shenë punë. Atere, marrëm dhe këto pisli që tjera. Okej, raket, raket me vdekshim. Një, e marrëm dhe këtë. Okej. Qante ca... Kështë e gjëna të rritë e pasit moj, gjëna që tjep loja kur plëcova rritë e pasit. Nëse plëcova e bleva me lek. E keni bërë që e shprejnë që thot leku mund blej gjithë shka. Seriosisht vallaj, këtu fifari blej qdo gjo. Qa do dhe gjo në është mundet me blegu. E mora rritë e pasit. E morëm dhe begjis edhe i morëm tana. E, po kishtë e dalë dhe kjo dhe. Kishtë e dalë dhe shutgani e zarma, kishtë e dalë prap. Valaj, shëtgani shë... Evo, Evo shëtgan. Ja ku është, adhon përfiksim. A thash t'i bëjt e sa spine këtu. Kot, së më pëlqe. Me gjitha kam, po da marrë prap. Për së dy tjerë. Se bësha ka pëthisht i rash kot. Ose nëmra pata i fiksim, thash t'i bje. Kot pala, mos pa ma jet me nej. Iste non diamanç, me non diamanç. I rash një 2-3 her. Po, këshu që mos arroni t'a merë një këtë shëtgan. Një që se keni n Unë dhe kam max e këtë zarmë, e kam true max, e kam true me ko, po veç dy armë ka ngell pa true max, ka ngell veç x me teta dhe u me bëja. Kështë që e mora dhe këtë, jo, këtë shëtgani kom pasën, po jem tu i kom mra kodet, të që sa për sport. Edhe kështë djema, shpresoj të keni përqy videon, mos të arroni, boni në e koment, në e gjo që të keni kështë mos e mani për brenda, boni koment, shprej, unë i dhjeshë, pësin shpituja, da, pësin shpituja. Ja, kalofshi bukur, kjo ishte edhe video për sot.